Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Mbi 19.000 maturanti janë nënshtruar testit të maturës shtetërore. Në provimin e maturës, nxënësit janë nënshtruar vlerësimit mbi njohuritë e tyre për lëndën e gjuhës shqipe, matematikës, gjuhë angleze dhe një lëndë zgjedhore. Për herë të parë këtë vit, paraqitja e testit të maturës është bërë online nga nxënësit në platformën e Kosova. Ministria e Arsimit e ka vlerësuar këtë si një hap të rëndësishëm në funksion të digitalizimit të sistemit të arsimit para universitar. Po, si test ke, ne që jena përgatit pak ma erët, në ka duk pak ma letë. Normal, na kena mësu, edhe veç i shola kemë suksese, po besoj që ja kena dollë. Që shumë përshmërit e po? Përshmërit, po besoj që nga gjatë më dhoja se i kena jep zërë për ma shumë pej filimit, edhe na po presim që me dollë shumë mirë. Ku po menë me regjistë në parë? Po menej që mjekësi, pasi që menej që muj me bot diqka. U do pak dyshysh me një farë i zërë shumë ke, me të ka zëndrejt, po të lëndë zgjedhore, që e këna posë, edhe të shambullu të gjushë shqipja, kom një pak më lesë dyshysh, i deshe jeshtë në rrida, po të ka zëndrejt për vete të ka matematika, si më konë hesë kështë fërtë. E të lëndë tjera anglishë në shqipë edhe lëndë në zgjedhore, teori dhe harmoni muzikore, i më konë të i bërë mirë. Mirë, pak i zërshëm, për mirë. Sa të jenë pritëshmerit e tua? Shola me sukses, së pëdina të është. Që ka me në më regjistru në... Arkitektur. Ku të dëgën pyte që kënë matrona dhe të shtiva? Matematik. Matematik, matrona. Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar një muaj para burgim për dy të arrestuarit për fajde gjatë aksionit të djeshëm të policisë. Policia ka bërë të ditur se gjatë këti aksioni janë gjetur prova se të dyshuarit. Kanë kryer veprën penale të fajdës dhe detyrimit. Ata dyshohet si ka shkaktuar dëm 600.000 euro një personi. Vazhdojmë me lajme të tjera, ku vendi Macedonisë së Veriut pomban seancën për votimin e qeverisë së re që do të drejtohet nga Hristian Miskovski, kryetari VMRO DPMNE-s, partisë e cila fitoi zgjedhjet e rregullta parlamentare që u mbajtën më 8 maj. Qeveria e re do t'i ketë 24 ministri. Për zgjedhjen e saj, duhet të votojnë 61 deputet, ndërsa si pas regulore së kuvendit, debati nuk mund të zgjas më shumë se 2 dit. Në seancën e kuvendit për zgjedhjen e qeverisë së re, mandatari për kryeministër të Macedonisë së Veriut, Hristian Miskovski, tha se ka ardhur koha që t'i përveshin mëngët dhe t'i apin fund krimit. Ndërko, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka uruar Genci Nimanbergun për marjen e detyrës si kryetar i komunës Ulqinit. Osmani ka thënë se Ulqini është përher jo vetëm pik turistike, por edhe shtëpi e dytë për kosovaret, duke manifestuar bujarin e pakursyer. E Kryeministri Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se përmes Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka ndarë mbi 500.000 euro për digitalizimin e shërbimeve të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Përmes një postimi në rrjetin social Facebook, Kurti ka shkruar se mbi 700.000 objekte janë skanuar në më pak se një muaj në qendrën e parë të digitalizimit në vend dhe më të sofistikuarën në rajon për një arkiv digital më të pasur të bibliotekës sonë kombëtare. Ministria e Kulturës ka bërë të ditur se puna ka filluar me ruajtjen e gazetës Rilindja dhe me koleksionet e ralla dhe të vjetra dhe po vazhdon me koleksione të tjera. Ministri i Financave Hekuran Murati ka thënë se mbështetja për familjet e cënueshme për pagesat e faturave të energjisë elektrike do të riaktivizohen gjatë stinës së dimrit. Në një postim në Facebook, Murati ka bërë të ditur se për 6 muaj me radhë kanë mbështetur mbi 61.000 familje të cënueshme pa të ardhura ose me të ardhura të ulta
duke u as subvencionuar faturat e energjisë elektrike. Kurse Berat Rukiqi nga Lidhja Demokratike e Kosovës reagojnë ndaj zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi dhe ministrit të financave Hekuran Murati. Duke kundërshtuar deklarimin e Bislimit se në Evropë shkojnë vetëm gjyshërit për vizita, Rukiqi ka thënë se mesatarisht 170 persona ikin nga Kosova çdo ditë gjatë kësaj qeverie. Kurse në reagim ndaj Muratit për subvencionimin e faturave të rrymës për familjet në nevoj, zyrtari nga LDK tha se faturat janë paguar nga projekti i bashkimit evropian. Ndrojmë temë, ka vdekur në moshën 75 vjeçare ish kryetari komunës së Klinës Prenk Gjetaj. A ishte po ashtu kryetari Komisionit për Personat e Pagjetur të Kosovës. Lajmin për vdekjen e ti e ka dhënë kryetari aktual i Komunës së Klinës Zenon Elezaj. Në shenjë nderimi e mirënjohjeje për kontributin e angazhimin e ti për Komunën e Klinës, nesër në salën e kuvendit të Komunës së Klinës në orën 10 do të mbahet mbledhje për kujtimore. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka bërë thirrje për kujdes të shtuar në temperaturat të larta. Instituti bën thirrje që personat me sëmundje kardiovaskulare dhe sëmundje të tjera kronike asesi të mos ekspozojnë rrezet e diellit në intervalin kohor prej orës 10 deri në orën 17, sidomos të moshuarit me sëmundje të zemrës dhe ata me diabet. Vazhdojmë me lajmet nga bota, Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit të Kuq ka thënë se zyrat e tij në Gazë janë dëmtuar nga bombardimet të cilat vranë 22 njerëz që kishin kërkuar strehim rreth kompleksit të tij. Preda të kalibrit të rënd ran brenda disa metrash nga zyra dhe rezidencat e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq të premtën pasdite, kanë thënë zyrtarët e Kryqit të Kuq në një deklaratë. Aty thuhet se të gjitha palët kishin detyrimin të merrnin masa paraprake për të shmangur dëmtimin e civilëve dhe objekteve humanitare. Një zëdhënës i forcave të mbrojtjes së Izraelit ka thënë për BBC se hetimet fillestare sugjeruan se nuk ishte asnjë indikacion se kishte kryer një sulm në zonë, por shtoi se incidenti ishte në shqyrtim. Sulmi dëmtoi strukturën e zyrës së Kryqit të Kuq, e cila është rrethuar nga qindra civil të zhvendosur që jetojnë në tenda, duke përfshirë shumë nga kolegët tanë palestinez, thanë zyrtarët e organizatës humanitare. Ky incident shkaktoi një fluks masiv viktimash në spitalin fushor të Kryqit të Kuq aty pranë, me spitalin që mori 22 të vrar dhe 45 të plagosur me raportime për viktima të tjera. Ne i dënojmë këto incidente që vënë në rrezik jetën e humanitarëve dhe civilëve, thuhet në deklaratë. Ministria e Shëndetësisë në Gazë e drejtuar nga Hamasi dha shifra të ndryshme, duke thënë se 25 persona ishin vrarë dhe 50 të plagosur nga bombardimet për të cilat fajsoi Izraelin. Në një tjetër zhvillim, sekretari përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres ka paralajmëruar se armiqësit midis Izraelit dhe lëvizjes islamike libaneze Hezbollah rrezikojnë të shkaktojnë një katastrofë për rajonin dhe më gjer. Guterres akuzoi të dyja palët për një retorik gjithnjë më luftarake dhe bëri thirrje për një depërshkallëzim të menjëhershëm, duke thënë se bota nuk mund të përballojë që Libani të bëhet një gaz tjetër. Muaj të kaluar janë parë një seri sulme shakmarrëse ndërkufitare midis Izraelit dhe Hezbollahut. Grupi i mbështetur nga Irani thotë se po lufton Izraelin për të mbështetur aleatin e tij Hamasin në Gaza. Zyrtarë të Ukrainës thonë se objektet e infrastrukturës energjetike të vendit janë në një sulmasim nga Rusia në sulmin e fundit që synon rrjetin elektrik të vendit. Është hera e tetë që Rusia ka nisur një sulm ndaj objektivave të infrastrukturës energjetike në 3 muajt e fundit, tha Ministria e Energjisë e Ukrainës. Sistemet e mbrojtjes ajrore rrëzuan 12 nga 16 raketat dhe të 13 dronët të lëshuar nga Rusia në disa rajone gjatë natës, tha Forca Ajrore Ukrainase. Dy punëtorë të energjisë u plagosën dhe u dërguan në spital në rajonin e Zaporizhia dhe pajisjet e energjisë u dëmtuan në qytetin perëndimor të Lviv, shtuan zyrtarët. Rusia ka rinisur fushatën e saj të sulmeve ndaj objektivave të energjisë elektrike ukrainase gjatë pranverës dhe fillimit të verës, duke shkaktuar ndërprerje të shpeshta në gjithë vendin. Presidenti Volodymyr Zelensky kohët e fundit tha se Moska kishte shkatruar gjysmën e kapacitetit të prodhimit të energjisë elektrike të vendit të tij, që kur filloi të godiste objektet e saj energjetike.
Të njëjtën autoritetet ukrainase thanë se shtat punonjës u plagosën dhe infrastruktura e energjisë duke përfshirë një termocentral ishte dëmtuar në një sulm të madh gjatë natës. Ukraina po blen energji nga Bashkimi Evropian, megjithatë kjo nuk mjafton për të kompenzuar deficitin. Kjo do të thotë se shumica e ditëve përfshin një ndërprerje të planifikuar mbarkombëtare për të mbrojtur infrastrukturën kritike, si spitalet dhe objektet ushtarake. Zelenski u ka bërë vazhdimisht thirrje aleatëve të Ukrainës që të dërgojnë më shumë sisteme të mbrojtjes ajrore. Ai ka kërkuar në mënyrë specifike 7 sisteme të sofistikuara të mbrojtjes ajrore, të quajtura Patriots nga Shtetet e Bashkuara. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Miru pafshim.